Do hedhësh buterin fillimisht, apo? Po. Dhe pastaj Derisa të puri. shkrihet edhe mandej Purimi. fillojmë me gatu. Derisa shkrihet buteri, është shumë e rëndësishme me ditë prindrit që fëmijët mësojnë edhe shprehi që i përmende, të cilat janë të nevojshme t'i njohim, siç është gatimi, hekurosja, Larja. Larja, enëve, rrobave, çdo gjë tjetër. Këto mësohen qysh në klasat Përkatëse çdo Vit vit shtohen, apo? Shtohen edhe kompletohen me plan programe që i përkasin moshës. Do me Është thonë, lëndë zgjedhore mësuesja shem kjo, apo e kanë obligative? Jo, t'i mësosh? Është lëndë obligative prej klasë, në vërtet e kanë prej fillimit që në klasën e parë derisa me mësuesën parë, kur fillojnë hapat që ndahen të arsimtar përkatës, atëherë i mësojnë prej pjesëve, njohurive me kuzhinën, me frigoriferin, me si duhet mandi t'i organizojmë, si duhet të shikojmë afatin e produkteve, A, sa mirë. që ata mos të blejnë gjërat që Pa zakonisht afat. blejmë na, por ajo e cila është më afër afatit, ta vendosim ma përpara që të kemi mundësi edhe ta ruajmë buxhetin e shtëpisë, por edhe t'i kemi gjithëherë gjërat e E gatshme. freskëta dhe të gatshme. Pasi që të shkryet vendosim purinin. Purinin, për krejt ata që e dojnë purinin, opsionale është, munden edhe. Ka mundësi edhe qepa, mirë po derisa gatuhet, vetëm shija mbetet jashtëzakonisht e mirë Me prej purinin. puri, po mundet edhe me qep, por si mas opsionale mundet edhe sipas pa, shijes. ka dikush që nuk e Nuk e pëlqen purinin. Nuk e pëlqen, por Gjithse unë vazhdoj me menu që purini kur gatuhet është shumë më i shijshëm se Shumë, qepa. shumë, Kur shumë i gatuhet. shijshëm. Se Kur kur është i pagatuar e ka erën shumë Unë e kam atë edhe receta jashtëzakonisht shëndetshme edhe me sallata të ndryshme me pure, që kanë vlera të mëdha ushqyese dhe marrin vitamina edhe i konsumojmë. Diçka që ka met prej kohësh, jo purini nuk është fort i. Me të vërtetë unë e gatuj në supa, në sallata, Çdo në pite ma. Në pite. Burrin e kam shumë marakli. Okej, na mundohemi Që me është u ik shumë pak brumave, po prapë se prapë është pjesë e traditës tonë dhe është pjesa ma e shijshme e Është një tavolinës pjesë që shqiptare. gjithçka lejohet kur është me masë. Gjithçka që e Kjo është e teprojnë, keqja, jam se që me pitës që kur ja nis. Jo, mund është, e mandej mësohesh edhe. Nashta pajtohet bashkëshorti që është marakli i pitës. Jo, As pajtohet, e hanë vesh një copi mjafton alo me te. Unë kur Ai. filloj me hangër pite, tha, ma e prisha ditën, Po vazhdoj. Tri copa. Po mos e praktikoni të shtëpia këto dashur me.